Shkodrani Ervin Bushati ishte i vetmi që u ngrit të takonte. Tom Doshi u rikthyer në parlament për herë të parë që nga arrestimi i tij marsin e kaluar. Duke regjistruar prezencën në seancë, Doshi evitoi dhe humbjen e mandatit që rregulloria parashikon në rast mungesash të vazhdueshme prej 6 muajsh. Ndonse tashmë nuk është më pjesë e grupit parlamentar socialist, ai ul pikërisht në vendin ku qëndronte gjithmonë, ndërsa ish kolegët e partisë e pritën ftohtë. Në më pak se 30 minuta që qëndroi në sallë, përdori shpesh telefonin për të shtyrë kohën, ndërsa më rinë për trajtimin që rezervuan, ja shfryu Erjon Braçës, të cilit ju ankua se nuk po e përshëndeste. Fyra në marrëdhëniet e mashkullancën erdhi kur Doshi akuzoi Lirmetën se kishte urdhëruar vrasjen e tij dhe të deputetit demokrat Mhill Fufi. Kryeparlamentari që drejtonte seancën ato momente vazhdoi të sillej shpërfillës, ndërsa Josefina Topalli shkrihej gazit me sikletin që kishte mbërthyer socialistët. Para se të largohej, Doshi u ndal në kafen e parlamentit, ku mësohet se gjeti të njëjtën pritje të ftohtë.